Allahu i madhëruar, shumë gjëra të vyera, i ka fshihur për disa arsye të rëndësishme. Knatësinë e vetë e ka fshihur tek ibadetet dhe bindjet në mënyrë që njerëzit i bëjnë të gjitha ibadetet e t'i binden për gjithçka. Ndëshkimin e ka fshihur tek gjunahet, që njerëzit largohen prej çdo gjunahu të madh e të vogël. Namazin e mesit e ka fshihur mes namazeve që njerëzit të respektojnë të 5 kohët e namazit. Kohën e dua së pranuar e ka fshihur që njerëzit të bëjnë dua gjatë gjithë ditës, ndërsa natën e kadrit e ka fshihur brenda Ramazanit që njerëzit t'i kalojnë të gjithë netët me ibadet e të fitojnë shumë sevap. Resulullahu ka treguar disa nga veçoritë e natës së kadrit. Atë natë, qielli bëhet i shëndetshëm e pa re. Moti është i butë, nuk bën as ftohtë e as nxehtë. Të nesërmen asaj nate, dielli lindi zbet. Nata e kadrit është nata e bekuar, në të cilën ka zbritur Kurani. Ibadeti i bërë në këtë natë është më i mirë se ibadeti i bërë në 1000 muaj, brenda të cilëve nuk ka natë kadri. Pejgamberit ju tregua jetëgjatësia e popujve të tjerë, e jeta e popullit të vetë ju duke shkurtër. Prandaj Allahu i madhëruar i dhuroi natën e kadrit, që është më e mirë se 1000 muaj. Në natën e kadrit zbresin melekët, për arsye se melekët zbresin në sipërfaqen e tokës për të parë sekretet e kësaj nate dhe ngushtohen. Kjo natë quhet kadr, që do të thotë ngushtim. Pejgamberi ka thënë, kur vjen nata e kadrit, Allahu i madhëruar urdhëron Gjebrailin a.s. të zbret në tokë bashkë me melekët që mbajnë flamurin një jeshil dhe ngulin atë flamur mbi Kabën e madhërueshme. Gjebraili në atë natë nxit melekët, kështu që ata u shtrëngojnë duart, u japin selam dhe u thonë amen duave të atyre që qëndrojnë në këmbë, që ulen, që falin namaze, që bëjnë dhikër. Ajo natë është paqe deri në kohën e sabahut.